Ja kap njëri, vazhdoj. Ja ta mbaroj Kreshnikun me njëra ka lojë. Faleminderit Zotit Erdogan, popullit mik vlla turk, që pjesa më e madhe shqiptarëve e kanë shpirt, e kanë zemër, e duan fort, nuk ka si lloj problemi këtë. Por un thash duhet falenderojmë ata që s'po duken, që janë gringot, që i thot një gazetar kolegu juaj. Amerikanët. Sepse ata ruajnë gjithçka në këtë vend dhe ruajnë ekuilibrat religjioz. Tani këta erdoganistët më vinë mua dhe më komentojnë poshtë, ata janë armiqtë, Allahut. Ton. Dhe ky standard, ky standard i dyfisht i Turqisë në Republikën e Shqipërisë është i refuzuar. Nuk e pranojmë këtë fakt. Me Izraelin, kishë i mesazh, është turpi njerëzimit, ajo që po bën Benjamin Netanyahu në Gazë, dhe është turpi njerëzimit. Ajo që po bën është krim e lufte, është genocid, është vrasje, është barbari, është krim. E njëjta gjë është ajo që ka bërë Hamas, me 1200 Izraelit. Tani, nuk i hymë debatit lindjes mesme, se është i madhë. Oh, unë mendoj... Nuk kemi mbledhur sot për këtë, pavarësisht se është i pashmangshëm në këtë situatë. Është edhe kjo pjesë e saj. Pavarësisht. Unë e ftoj Turqinë si një dëshamirës i madhë i Ankaras i Turqisë. Edhe unë i dua shumë, si që dua Perëndimin, e dua edhe Turqinë. I dua gjithë. I kam qanë, është çështje ndjenje dhe emocion, që duhet urgjentisht të korrigjojmë marrëdhëniet. Që të mos tallemi me shqiptarët. Marrëdhëniet me Shqipërinë. Çfarë duhet korrigjojmë konkretisht? Këtë po them. Marrëdhënia me Amerikën dhe me Izraelin. Turqia Amerikën e ka partner strategjik. Me Izraelin ka marrëdhënie të vazhdueshme të pandërprerë kur? Tregtare. Tregtare. Diplomatike. Madje, nga 7 tetori e deri sot, vazhdojnë avionet e Izraelit të furnizohet nga benzina që shkon nga Turqia. Se nuk e din këto që të sulmojnë dy në Facebook këtë pjesë. Jo, armisht Allahut më thon tamam. Nuk e din ato këtë pjesë. Ripas, është firmë i madh këtu. Manipulim i madh. Është manipulim i madh dhe ne shqiptarët kemi dalë, nuk jemi më popull patatirash. Ç'a lidhje ka këto tani? Jo, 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 jo. Shoti, po ndërtohet në Shqipëri. Edhe un po e kuptoj shumë mirë. Ka drejtë atë pjesë. Mua nuk më mos un s'ndërpreva asnjë fjalë. Është vërtet është nik vazhdoi se po na pa numrin. Po shumë mos e çdo. Ka marrëdhënie të mirë me Izraelin. Ai për nevojat e veta brenda, thotë Gaza kështu, do ta poshtrojmë, do ta pushtojmë Izraelin. Politika e tij brendshme. Po politika e tij brendshme është shumë mirë, nuk ka si problem. Ku na takon ne? Ne duhet rrim në mes. Pse? Sepse ne nuk kemi garanci nga lindja, asnjë garanci, asnjë ofertë. Pra në qofë se Zoti Erdogan është shteti madh, 80-90, po shkoj 100 milion, mund të shkoj nesër në BRICS, halal ja bafë Zoti. Njemi shteti që përcaktojmë vetë interesat. Luan me dy porta, bravo i qofë, me 7 porta dhe të lujës është shteti madh. Ne nuk kemi garanci me lujt me 7 porta. Dhe kur të luaj Zoti Erdogan... Po, a është Turqia garanti jo? Ja. është një garanci rajonale. Ajsa. Rajonale. Rajonale, është garanci rajonale, por në lojën e kombeve, i vetëmi garant për ne është Washington. Në lojën e madhe, në oqeanin e madhe. Do ta vrasim pranë Facebook, e kanë dhamenit. Jo, jo, mua. Do të mësi Facebook pranë. Jo, mësa të kuptojnë më erë mirë, më kuptojnë më erë mirë. Nuk e ditë të një shkën avionë, për ditë dhe... Jo, më kuptojnë më erë mirë. Ja, ta mbaroj pak, zëti Osmani, zëtë i këtemi. Shë interesantë, më shë qëtë shumë interesantë. Më shë qëtë shumë interesantë. Të lutëm, të lutëm. Unë të dëgjova, më kujdes, ti s'ke qef me ta gjamin farë, unë s'jam këtu, po ta disha që jetu s'i që farë. Sile, po, sile, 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 o prishuni dhe ju, ose shifeni situatën. Unë qëfar the? Igualati. Igualati. Unë qëfar the? Ne duhet rrimë mes ke rezolutat e OKB-s, nuk duhet shkojmë dhe të përkrahim Izraelin si që bëri Netanyahun, se ka kërë krime lufte dhe genocid në Gaza, ka vrarë 20.000 njerës, dhe është dënuar nga gjykata ndërkombëtare e drejtësisë, kërkohet për genocid.
Shqipëria duhet të respektojë rezolutën OKB-s, të rinë në mes, të ruaj zgjidhje two state solution me dy shtete, tërheqje Izraelit në kufit e 1967-s, shtetë palestinez me ky qytet Jeruzalemin lindor. Jemi në mes si qesht, na? Këtu, ne apo nuk e kemi përcaktuar akoma, çfarë qasje kemi? Ne nuk e kemi qasjen, sepse qasja po I nështohet interesave politike të leadershipit politik. Rama po luan me dy porta. Ja, I tha Erdoganit që unë të kam mik, të kam vlat, kam shok, të kam arkadash, ti, unë do zhdukem nga historia, tha bashkë me gjithë tjere, tha ti do vazhdosh. Ti do mbedesh, ti do mbedesh. Ne do zhdukem, tha ti do vazhdosh, tha. A I e ka mik, e ka shok, e ka dash, si që duhet, dhe I la manetë. Problemi është që nuk duhet Rama t'janë në shtroj interesat e ti të pushtetit, lojës geopolitike të Shqipërisë. Se jemi aktori vogël. Nuk kemi mundësi, ne duam dhe të gjithë ata e përsërisë, që presin që këtu mos të ketë xhamia I ditë, duhet të zhgënjehen dhe të kafshojnë nga gishtri, këtu do ketë xhamia sa të ketë jetë në këtë tokë. Dhe ata që duan që të mos ketë Turqi dhe prezencë të Turqisë në Shqipëri, duhet kafshojnë dhe ata gishtri, se që do jetë Turqia këtu sa të ketë jetë në këtë tokë. Duhet korrigjojnë marrëdhëniet me Turqinë, sepse jemi shteti vogël dhe çdo gabim gjeopolitik dhe gjeostrategjik ne na kushton shumë. Okay. Sepse jemi në mesin e një oqeanit krishter europian dhe jemi europian, siç kemi qenë, kemi interesat tona nacionale dhe duhet të korrigjojmë historinë dhe marrëdhëniet tona për të mirën e Turqisë, të Shqipërisë dhe të gjithë rreth. Faleminderit zoti Osmani, do të shtoj diçka zoti Gjinishi këtu. Dakord, besoj bie me ato që tha Kreshniku për pozicionin që duhet ketë Shqipëria në raport me gjithë konfliktin që është në lindjen e mes me Izraeli, Gaza edhe qëndrimin e Turqisë. Po nga krau tjetër, edhe që Turqia do tjetë gjithmonë këtu, xhami do të ketë gjithmonë. Çfarë pavarësie duhet kemi ne nga Turqia përveç faktit që ai është një aleat I ynë dhe një garant, le të themi, në rajon? Gjithë analiza e zotit Osmanin kujton bisedat e hershme para 20 vjetëve dhe me shumë modesti po them që më pas ka marr malli për këto biseda, është një analizë super korrekte. Domethënë Kreshniku mund të flasë edhe 5 orë për këtë pjesë. Por fundi është ky. Ne jemi shtet sovran, kemi interesat tona. Brenda këtyre interesave ndërtojmë aleancat tona me fqinjet, me rajonin, me botën, me lindjen, me perëndimin, po në fund fare interesat e popullit ton janë interesat sovranit ton. Që nuk, jo domosdoshmërisht mund të përkojnë 100% me aleancat të tjera. Rruga jonë është e përcaktuar dhe nuk diskutohet fare. Ashtu sigur se jam dakord me atë pikpyetje që ngriti Kreshniku, që në momente të tilla kaq delikate, ku kryeministri jon ka një qëndrim X dhe një president një shteti tjetër, aleat shumë të rëndësishëm tek ne, vjen dhe plas një bombë Y aq më shumë në një ambient kulti dhe mua nuk më erdhi mirë fare, ai mund ta bënte në takimi me kryeministin, me presidentin, në objekt në kultit, në xhami nuk ishte pse bënte atë. Megjithë kjo tregon që sovraniteti jon, vendimarrja jon nuk është aq e pavarur. Në qoftë se ne flasim gjithë ditën me mikrofona dhe buçasim, strategjia jon është Bashkimi Evropian. Aleatët e jon më e rëndësishëm është janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe për hir të vërtetës, pavarësisht nga ngarkesave që kanë këto momente të vështira që po kalon lindja mesme ose konflikti Rusë-Ukrainës, me gjithë këto nuk duhet ndikojnë në qëndrimin tënë stabil, sepse një pushtetar për momentet vështira bëhet burë shteti. Politikan ka sa dush, burë I shtetit është për një moment vështirë, në qovë se lëkundesh në atë moment, sepse, dhe unë pash lëkundje. Në histori një herë në 100 vjetë nga borë, një herë. Sepse unë pash lëkundje, dy gjëra në qovë se më lejon, sepse avokatje trajtoj totalisht të aspektin, nuk do kthejmë, por dy gjëra po të mos e ngarkuar bisedën, okay, nëse më lejon. Sepse duat shkojmë publicitet që më pas të rimarim ato çështje që vlejnë të zauroan. Avokati e trajtoi shumë sakt ligjërisht si është historia narrativa e xhamis. Tashi zoti Harapi bëri një paraqitje të tillë. Ne dhe Kreshniku nuk u futëm këto pjesë, megjithëse jemi aktorë që kemi qenë aty dhe I dim. Dy gjëra duhet saksoj pse. Në funksion të saj që ngriti Kreshniku, nuk kemi nevojë për emocione, për qëndrime emocionale. E para, Rama nuk ka thënë kur që nuk do ketë xhamin Tiranë. Ka qenë një porosi që e ka thënë publikisht, Bert Broj ka pararë si im ka thënë, mos ndërto objekte kulti, tre,
objekte kulti, kisha xhamia. Vetë për të ndërtuar xhamia s'ka pas. Do, jo, por nuk i di qendrimin personal. Nuk i ka pas. Nuk ka bër asnjë deklaratë që thotë do ndërtoj tualetet e namazgjall, ose ka bër kurrë atë pjesë. Nuk e kam dëgjuar. E dyta, zoti Shaban Osmani ndjet Shaban Salijaj, ndjes pas, nuk ka qenë kurrë pjesë e negocimit të xhamisë. E treta, dhe mbarova. Xhamia ka qenë kod Berishës u shpëruar në namazgjall. Pastaj namazjaja u shpall, u ndalua në mënyrë të njëanshme duke shkelur gjithë ligjet, sepse nuk u abrogua leja ndërtimit, ishte me leje ndërtimi. Dhe presidenti Berisha në atë kohë ka qenë njeriu që prej ushiritin për hir të vërtetës, u abrogua në mënyrë të njëanshme, megjithatë ne pritëm, komuniteti musliman priti, nuk kishte nevojë nxitohej pavarësisht presioneve, të zbutej ajo ndjenja islamofobisë po plasen atë kohë, se ishin fillim vitit 90. Pas negociatave të shumta, namazjaja kaloi dhe mori statusin monument kulture dhe nuk mund ndërtohej më. U fut në lojë koha e periudhës Ramës, Rama bëri planin francez dhe vërtet është kjo që është, nuk është nevoja, sepse Rama ka më katë sa dush, nuk e nevoja ta ngarkosh, sepse ja zhbën dhe ato që ka pastaj. Tek plani francez u ndërtua. Brava pallatit, u miratuat, brava pallatit kulturës, ashtu si shtatë avokati, për arsye politike ato e kaluan këtej. Tash këtu u fut dhe një element tjetër. Kush ishte elementi? Që në të dy rastet, edhe kur shpërngul xhamia nga pas pallati kulturës, edhe këtu u fut biznesi brenda. Edhe kjo bashkangjit, po, interesi zoti financiar. Zoti Basha futi pronarët atje dhe bëri pjesë të projektit, ndërkohë që mund ta këshëndar xhamin veç dhe ato tjerët veç. Kështu që duke u bllokuar xhamia, pastaj u bllokuan dhe pronarët e tokës, ndërkohë që pisliku më i madh ndodhi te gropa dhe ju po shikoni sot çfarë ndodh. Te gropa po ndërtohet një nga bildijet më dha, aty u ka qenë vendos. Dhe komuniteti musliman është pjesë e këtij pisliku. Është shkëputjes nga atje. Kjo është nuk e shëmton fare rëndësinë dhe peshën e xhamisë, edhe diçka tjetër. Po i tregon të gjitha prapaskenat që janë luajtur dhe gjithë interesat. Po, meqense u fut faktori, ose ti themi si çan ose mos e themi. Që janë përplasur për këtë. Familja Krye ka një precedent i cili nga pikpamja ligjore është zgjidhur faktikisht, po ai është një objekt fetar. U me kreshnikun e di mirë këtë histori. Që në një objekt fetar, jo vetëm faltore, por çdo që edhe kopshti që është vakëf. Është vakëf dhe ka status veçantë. Ato njerëz, atyre njerëzve që u shmar prona me një kompensim siç e ka shteti shqiptar, komuniteti musliman duhet kishte bërë një zgjidhje. Duhet kishte bërë një kompensim që ato të merrshim, si të them, shqiptnik, hallalliku, domthonë mirëpranimin shpirtëror. Mirëpranimin shpirtëror sepse është shumë e rëndësishme që atë ketë statusin e tokës vak. Pa pat të mirëpranim shtetëror, ajo nuk quhet vak. Kaq që isha të kërkoj shumë djesë. Shkojmë publicitet, rikthehemi më pas për të kuptuar disa detaje që le të themi përsëri do të na bëjnë të qarkullojmë nga një këndvështrim, nga gjërat që kanë të bëjnë me komunitetin musliman, si është ai i ndar, a është ai i pavarur apo kërkon Turqia marrjen e komunitetit musliman, cila është marrveshja që ka bërë Shqipëria me Turqinë që është kaluar në kuvend, edhe brenda kësaj logjike si do drejtohet kjo xhami me fondacion, po edhe problematikat me gjykatën që besoj zoti Frashëri do të na sqarojë se si ata grupimi i shoqërisë civile që ai përfaqëson do ta ndjekin këtë çështje pavarësisht se xhamia namazgjas tashmë është një fakt i kryer. Ka vetëm pak minuta publicitet.